Të nderuar zonja e zotrin, mi mbrëma, mirë se erdhët sonte në Tonight. Kam të ftuar ish zëvendës kryeministrin dhe ministrin mbrojtje, zotin Gazmend Toketa. Mi mbrëma, zotin Toketa. Mirë se erdhët sonte në Tonight, në një ditë që besoj, ashtu si gjithë shqiptarët e tjerë, ka qenë e veçantë për ceremoninë e përcjelljes për në banesën e fundit të komandos shqiptare Feti Vogli, i cili ju përcoll sot prapër në banesën e fundit. Si ish ministri mbrojtjes, madje në një periudhë shumë të rëndësishme për ushtrinë shqiptare në kohën kur u antarësua në NATO në prill të 2009, si e përjetuat këtë sulm ndaj trupave shqiptare në Afganistan? Së pari, do dëshiroja të shpreha ngushëllimet më të sinqerta familjes së komandos i cili humbi jetën në Afganistan. Po kështu do dëshiroja të shpreha ngushëllime të gjithë ushtarakëve, kolegëve të tij, të gjithë atyre të cilët kanë qenë krah për krah kapitenit Vogli. Sigurisht si ish ministër mbrojtjes, si një person i cili ka punuar për afro një vit e gjysë me ushtarakët shqiptar, si një person i cili edhe për shkak të kësaj detyre, por edhe të qenurit antar i Komisionit të Sigurisë Kombëtare në Parlamentin Shqiptar, ka mbrojtur vazhdimisht kontaktet me ushtarakët, janë përpjekur vazhdimisht të informohen si shkojnë misionet dhe sigurisht një lajm të tillë nuk mund ta prisja ndryshe përveç se me një keqardhje të thellë. Pasi ishte rasti i parë, ishte humbja e parë e jetës së një ushtaraku shqiptar në një mision në Afganistan. Është e vështirë të gjesh fjalët e duhura për të ngushëlluar së pari familjen e ushtarakut Vogli, bashortën e tij, vajzën e tij të vogël, prindërit, por dhe kolegët e tij ushtarak janë vërtet momente tepër të vështira, kryesisht për ata me të cilët kapiten Vogli ka ndarë pjesën më të madhe të ditës të stërvitjes të misionit në Afganistan. Dhe për të mbetur në fakt tek misionet, si është procedura? Ju me siguri i dini keni qenë në krye të Ministrisë së Mbrojtjes. Si është procesi, procedura për të marrë pjesë në këto misione paqëruese? Dhe si mendoni ju, për aq sa informacione keni, çfarë arsyesh i çojnë të rinj shqiptar të paraqiten pranë këtyre trupave? Atëherë në bazë të angazhimeve që qeveria shqiptare ka përkundrejt Aleancës së Atlantikut të Veriut në bazë të deklarimeve që dhe mendimarrjes politike për të marrë pjesë në misione paqëruese në rastin konkret në Afganistan, të mos harrojmë që kemi pasur misione dhe trupa dhe në misionin e Irakut, kemi pasur dhe në misionin e Çadit. Atëherë kjo vendimarrje politike përkthehet në një detyrë për ushtarakët shqiptar për të përgatitur kontingentin i cili do të përfaqësojë forcat armatosura të Republikës Shqipërisë në misionet konkrete. Ka një procedurë standarde e cila është konform të gjitha rregullave ushtarake, njësitë përgatiten në bazë të një rotacioni të përcaktuar më parë, që do thotë në momentin që niset kompania e parë, përgatitet e dyta për ta zëvendësuar pas afro 6 muajsh. Periudha që zgjat një mision ushtarak është afërsisht 6 muaj. Arsyet që shtyn të rit apo ushtarakët shqiptar që të shkojnë në të tilla misione, sigurisht janë nga më të ndryshmet, por besoj më kryesorja është së pari të qenurit ushtarak, uniforma që ata veshin, profesioni që ata kanë përzgjedhur të bëjnë dhe përkushtimi që ato kanë përkundrejt këtij profesioni. Sigurisht një pjesë mund të nisen dhe për shkak të efekteve financiare, pasi trajtimi financiar i ushtarakëve që marrin pjesë në tilla misione është i ndryshëm, por besoj se nuk është kjo arsye kryesore. Pra nuk është arsye financiare, unë nuk besoj se është kjo, nuk besoj. Unë kam parë gjatë një vit e gjysmë që kam punuar me ushtarakët shqiptar, ju them sinqerisht, një përkushtim maksimal, një dashuri në disa raste gati dhe ekstreme të disa ushtarakëve përkundrejt profesionit,
kam parë shtarak tepër të përkushtuar, cilët përpiqen që t'i bëjnë nder profesionit, uniformës dhe flamurit që ata mbajnë. Dhe nuk besoj se motivi kryesor është ky. Mos harrojmë që pjesëmarrja në një mision njihet në karrierën ushtarake dhe si një, le të themi, grad më shumë apo një mundësi më shumë për të avancuar në karrierën e ushtarakëve shqiptar, është një risk që më vonë të të ndihmon në karrierë. Sigurisht. Duhet të mbetem pak këtu, sepse ka pasur akuza në media për sa i takon komandove shqiptare që dërgojnë në Afganistan apo në misione të tjera, që lënë deri diku për dëshiruar për sa i takon përgatitjes së tyre ushtarake. Madje në disa raste ata që dërgohen atje shkojnë edhe në baza klienteliste. Kto janë paktën lajmet që kanë dalë në media. A keni informacion që ndrojnë këto akuza? Kur them klienteliste, kanë fjalën edhe për rushfete që paguajnë për të shkuar në këto misione paqëruese. Atë le ta ndajmë pyetjen në dy pjesë. Pjesa e parë përsa i takon përgatitjes së ushtarakëve. Me keqare do thoja që ashtu si kudo, dhe media shpeshherë publikon lajme jo të vërteta. E them këtë pasi në pozicionin e ministrit të mbrojtjes, në gjitha kontaktet që kam pas, në gjitha vizitat që unë kam bërë, por me sa jam informuar dhe para ardhësim, zoti Mediu, apo dhe pasardi zoti Imami, në gjitha kontaktet me aleatët tanë të NATO-s, apo me vizitat që unë kam bërë në Afganistan, në Irak, për të takuar trupat tonë, nga komandot përkatëse, nga ushtarakët e nivelit të lartë të NATO-s, të cilët drejtojnë këto misione, ka marrë vazhdimisht vlerësimet maksimale për mënyrën se si ushtarakët tanë janë komportuar në gjitha këto misione, për mënyrën dhe aftësitë e tyre për të përmbushur misionin që i është caktuar. Që kështu, unë nuk e di se nga bazohen apo nga e kanë nxjerrë mediat një lajm të tillë, por për sa i takon aftësive profesionale, ushtarake, respektit ndaj uniformës dhe flamurit shqiptar që kjo uniform mban në krah, personalisht kam vlerësimin maksimal për ushtarakët. Dalim tek pjesa e dytë, tek ajo që janë ngritur akuza për rryshfete për pjesëmarrjen në këto misione. Personalisht, në tryezën time si ministër mbrojtje, nuk më ka ardhur në asnjë rast një ankesë, qoftë edhe e vetme, nga një ushtarak i cili është hequr apo është vënë në listën e personave që marrin pjesë në mision për këtë arsye. Jemi përpjekur që gjithmonë të zbatojmë një procedurë e cila nis dhe mbaron brenda strukturave ushtarake dhe përfundon me një urdhër që i cili firmoset nga ministri i mbrojtjes. Duke pasur parasysh shkallën e vështirësisë së këtyre misioneve. Unë nuk di raste që të jenë ndërmarrë iniciativa për të ndërmjetësuar që të hiqet filan ushtarak dhe të ndoset filan ushtarak. Shkallën e vështirësisë, po, ju e përmendët pak më lart dhe kompensimin financiar. Ndoshta mundësia për të fituar më shumë të ardhura, mund t'i ketë bërë të ofrojnë edhe rushfet për të vajtur në këto misione. Forcat armatosura të Republikës Shqipërisë kanë afërsisht në Mosgaboj që nga viti 1994 që marrin pjesë në misione. Dhe paka shumë numri ushtarakëve apo dërgimi ushtarakëve në këto misione, le të themi, i ka ardhur rralla pothuajse cilido ushtarak që të shkojë në këto misione. Dhe personalisht, përsëris dhe njëherë, nuk kam pasur asnjë rast të vetëm që të kemë pasur një ankesë që për këto motiv një ushtarak është hequr apo është vendosur në listë. Zoti Yukita, ju thatë përmendët pak më herët se përgatitja ushtarake e trupave tona atje është e lavdrueshme, është në nivele të larta në standarde profesionale të kënaqshme. Megjithatë, ka një tjetër pretendim që është thënë edhe në media që trupat tona nuk janë në vijën e parë, në front të ku është zona më e rrezikshme. A lidhet kjo me përgatitjen e tyre apo është një qëndrim i vendeve aleate? Ky është një pretendim i cili nuk qëndron. Gjithashtu nuk qëndron. Gjithashtu nuk qëndron. Pikërisht rasti konkret, misioni Eagle 4 që quhet, ne kemi afërsisht 2 vjet që marrim në pjesë në këtë mision me ato që quhet Combat Mission, mision luftarak. Dhe pikërisht kjo kompani ndodhet në një zonë të vështirë dhe ka mision luftimi, që është një mision i një shkallë vështirësie më të lartë, ndryshe nga ato të mëparshme, që cilët dhe ato kanë pasur vështirësitë e veta. Edhe ata ushtarak që kanë qenë më parë në pamje me një mision disi më të lehtë, që kryesisht ka qenë patrullim apo ruajtje e bazave ushtarake, dhe në ato raste ka pasur
momentet vështira, ka pasur raste kur bazat kanë qenë objekti sulmeve të talebanve, dhe fatmirësisht jeta e tyre nuk është vënë në rrezik apo nuk ka pasur pasoja me humbje jete. Fatkesisht, ky ishte rasti i parë i një misioni, përsërisht dhe njëherë, tepër të vështirë. Ky ishte rotacioni i katërt, në sa jam i informuar, sapo ka afro një muaj, mos ka bëj, që kanë marrë detyrën, tre misionet e tjera të njëjtës shkallë vështirësie në mision luftarak janë përmbushur me sukses, dhe ky rast fatkeq vjen, le të themi, me sa informacione kemi, nga një pabesi apo nga një sulm krejtësisht i papritur nga njerëz me uniform të policisë afgane. Që normalisht do të ishin aleat me trupat paqëruese atje. Zoti Oketa, çfarë rëndësie ka për Shqipërinë kontributi që jep me këto trupa paqëruese në Afganistan apo në vende tjera ku ka vënë dhe më parë? Pse është e rëndësishme? Është përdorur shpesh nga të gjithë klasa politike shqiptare që ushtarakët shqiptar që marrin pjesë në këto misione janë ambasadorët më të mirë të Shqipërisë në NATO. Dhe është i pamohushëm kontributi i ushtarakëve shqiptar për sa i takon objektivit madhor të klasës politike shqiptare për të antarësuar në Aleancën Atlantikut Veriut. Pasi me kontributin e tyre, me mënyrën si këta ushtarak kanë përmbushur misionin, me atë çka unë thash më parë duke marrë vlerësimet maksimale, në terma praktik i kanë demonstruar ushtrive të tjera, ushtrive aleate, që dhe ushtarakët shqiptar janë aq të apta, aq të zotë sa qëndrojnë krah për krah tyre. Dhe pikërisht për këtë arsye, pjesëmarrja e Shqipërisë, kontributi i Shqipërisë në këto misione është e rëndësishme. Në momentin që klasa politike shqiptare, e cili do krahë gjitha qeverisë shqiptare, kanë qenë në një gjatësi vale për sa i takon objektivit të antarësimit në NATO, kanë vendosur si objektiv madhor tonin për të antarësuar, atëherë sigurisht ky antarësim ka dhe angazhime, ka dhe detyrime. Dhe me të drejtë mund të lindë pyetja përse duhet të shkojmë në Afganistan. Ky është një vendim i aleancës, është një vendim strategjik i rëndësishëm, i cili sigurisht ka dalë pas analizave shumë të detajuara. Ka dy mundësi për të luftuar terrorin, të presësh të vijë në shtëpinë tënde dhe ta luftosh, ose të shkosh aty ku ka rrënjët dhe të përpiqesh që ta shkulësh nga rrënjët. Dhe unë besoj që vendimi më i drejtë ka qenë ky për të shkuar dhe për ta luftuar aty ku ai mbin, ku ushqehet, dhe ku synon të vi dhe të rrezikoj jetën dhe sigurinë e qytetarëve të vendeve europiane, të aleatëve tanë, të Shteteve të Bashkuara. Por nuk është kusht që po të ishë antar i NATO-s duhet patjetër të kontribuosh në këto trupa paqëruese, sepse ka edhe vende antare të NATO-s që nuk janë në misione konkrete. Në momentin, përsërisht dhe njëherë, që bëhesh antar i një aleance të tillë siç është Aleanca e Atlantikut të Veriut, besoj se do të ishte një mungesë korrektese apo do të vijë në dyshim dhe arsyeja pse ti kërkon të antarësohesh. Ti je pjesë e një aleance përderisa nuk kontribuon. Për më tepër që ne nuk kemi qenë në kushtet që ishim vend antar i aleancës, një vend me përvojë, me eksperiencë, të kishim pasur mundësi të shqyrtonim apo të shikonim të gjitha hapësirat e tjerë e tjerë. Kontributi këtyre misioneve përsërisht dhe njëherë ka qenë tepër i rëndësishëm dhe besoj se klasa politike shqiptare do të jetë vazhdimisht, por edhe qytetarët shqiptar vazhdimisht mirënjohës ushtarakëve shqiptar, pasi kanë një kontribut goxha të rëndësishëm për antarësimin e Shqipërisë në NATO. Do të ketë fundikim pikërisht planet edhe nga regjia të antarësimit, momentit të antarësimit të Shqipërisë në NATO. Ju personalisht e keni përjetuar atë moment historik për Shqipërinë. A mendoni se vendi ynë po i përmbush detyrimet që ka si antar i NATO-s aktualisht? Bëhet shpesh kjo pyetje dhe nuk ka asnjë gjë të keqe që shpesh herë ne shohim zhvillimet tona me sy kritik. Por të mos harrojmë për asnjë çast, edhe vetë Aleanca Atlantikut Veriut, vetë NATO është vazhdimisht një proces të vazhdueshëm reformimi, ristrukturimi. Pothuajse në të gjitha samitet e rëndësishme të kësaj aleance diskutohet për reforma, për ndryshime apo përforcime
politikash, çështjet sigurisë, në përputhje edhe zhvillimin e situatave të sigurisë globale. Që parë nga ky këndvështrim, ushtria shqiptare nuk është se bën ndonjë dallim nga ushtritë e tjera, të cilat dhe ato vazhdimisht diskutojnë, kanë plane, reformimi, diku investojnë apo janë të interesuara për disa sektorë të ndryshëm, një ushtri apo një vend tjetër investon në një sektor apo një element tjetër, dhe pikërisht kjo është dhe logjika e kësaj aleance, që secili nga vendet në bazë të mundësive, në bazë të pozicionit gjeografik, të numrit të ushtarakëve që ka, kapaciteteve, buxhetit që ka në dispozicion, të kombinojë me forcat e tjera të vendeve anëtare të NATO-s për të siguruar një mbrojtje të përbashkët. Dhe nga kjo pikpamje, unë nuk mendoj se bëjmë do një dalim esencial, apo le temi që jemi në vijën e fundit të forcave të armatosura të vëndeve antare të NATO-s. Mos harrojmë që kemi 20 vjetë afërsisht që kemi ndërmarrë reforma tepër të rëndësishme, sidomos në sektorin e mbrojtjes. Në vitin 1990 kemi dalur nga një ushtri me 120.000 ushtarak, sot jemi me 12.000. Kemi dalë në një ushtri me një arsenal armësh, jashtë çdo logjike normale për një vend si Shqipëria, me një numër të pafund bunkerësh, deposh, materialesh të panevojshme. Sot ndodhemi në një ushtri 10 herë më të vogël, shumë më fleksibël, shumë herë më mirë të organizuar. Ndoshta edhe vetë, para se të shkoja ministër mbrojtje, mund t'i kem parë, apo nuk kam pas një informacion kaq të detajuar për ushtarakët shqiptar, por sinqerisht ju them që kam vetur jashtë masë i knaqur nga i bashkëpunim që kam pasur me ta, nga formimi e tyre, po t'i njihni nga afër do të shihni që ka ushtarak tepër të zot, ka njerëz që cilët flasin fare mirë në dy gjuhë tuaja, rrin fare mirë për krah kolegëve të tyre, të vendeve të cilat kanë vite e vite që punojnë në këtë drejtim, janë vende themeluese të Aleancës Atlantikut Veriut. Dhe për ta mbyllur, dua të them që ne nuk duhet jemi as më tepër se ç'duhet, të themi krenar apo të mburur, por as më tepër se ç'duhet modest apo kritik. Megjithatë, është e lehtë ta përballosh krenarinë, por është më e drejtë në fakt ta adresosh kritikën dhe ta zgjidhësh në rastet kur ajo ekziston. Dhe në fakt dua një tjetër koment nga ana juaj, qendrimin tuaj me disa lajme të tjera apo shqetësime që janë bërë publike edhe në media për sigurinë e informacionit në radhët e ushtrisë shqiptare, dhe është një shqetësim i shprehur nga Aleanca e Atlantikut të Veriut. Qëndron sipas jush? A janë sigurta informacionet sekrete në strukturat e ushtrisë shqiptare? Gjithçka është relative. Nuk mund të thuash që ka një siguri absolute. Rrjedhen informacioneve nga vende të cilat kanë struktura, kanë eksperienca shumë më të fuqishme. Unë nuk di asnjë rast konkret që nga forcat armatosura të Republikës Shqipërisë apo nga misionet tona ushtarake ketë rrjedhur ndonjë informacion i cili të ketë sjell shqetësime për Aleancën e Atlantikut të Veriut. Shpeshherë fatkeqësisht sa dakord është klasa politike shqiptare për këto objektiva, antarësimin në NATO, integrimin në Bashkimin Evropian, fatkeqësisht në shumë raste e përdor dhe politikisht një çështje të tillë. Është e vërtetë që kemi pasur të diskutime, debate edhe në Komisionin e Sigurisë lidhur me një çështje të tillë. Por, përsërisht dhe njëherë, unë nuk di që të ketë në një rast konkret që nga pala shqiptare, nga ushtria shqiptare, të ketë rritur në një informacion i cili ka... Në mënyrë konfidenciale ka qenë pranë strukturave. Cili ka qenë një informacion i klasifikuar. Me qenë se jemi tek informacionet e klasifikuara dhe sidomos tek rrjedhja, ju keni qenë gjithashtu i përmendur në Wikileaks, në botimet që u bën publike muaj më herët, në një komunikim të ish ambasadorit amerikan Withers, ku ju përshkruante si një njeri i qetë, i respektuar, madje ju nxiste, ju bënte thirrje të vazhdoni përpjekjet për procesin e demontimit, veçanërisht pas shpërtimit në Gërdec, zoti Oketa. Si ishin marrëdhëniet tuaja me ambasadorin Withers në atë kohë? Unë, jo vetëm ambasadorin Withers, por të gjithë ambasadorët e vendeve
të tjera të Bashkimit Evropian apo edhe jo të Bashkimit Evropian, të gjithë ambasadorët, të cilët janë të akredituar në Tiranë, sa herë më ka lidhur puna, i kam parë si përfaqësues të vendeve për kace, në rastin konkret ambasadorin Withers e kam parë si përfaqësuesin të partnerit dhe aleatit ton, Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në çdo rast kemi pasur një komunikim tepër korrekt. Kemi qenë të dy tepër të drejtë për drejtë dhe të sinqert në komunikimin me njëri tjetrin, pa mendoj, pa pasur rezerva apo dyshime në atë çka bisedoni me njëri, komunikoni me njëri tjetrin. Kam pasur një mbështetje maksimale, qoftë edhe nga ambasadorja e më parshëm rrisë në pozicionin e zëvëndës kryeministrit, nga zëvëndës ambasadori Kristina, me cilin, zoti Kristina, me cilin kemi bashkëpunuar afër në periudhën që unë isha zëvëndës kryeministër për projektin e sfidës mjeveqarit, më pas në pozicionin e ministrit të mbrojtjes, një mbështetje maksimale për sa i takon procesit të demilitarizimit, por dhe një support, pse jo dhe moral, një shkëmbim idesh lidhur dhe me proceset e ndryshme të reformimit strukturave, pasi pranë Ministrisë Mbrojtjes është një zyrë e cila përfaqëson forcat armatosura të Shteteve të Bashkuara dhe asiston apo jep konsult për reformat në ushtrinë shqiptare. Përfaqëson apo monitoron? Përfaqëson dhe thjesht konsulton. Dakor, betemi pak te Gërdeci, zoti Oketa. A mendoni se ai shpërthim në Gërdec ndikoi në marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë? Nuk besoj se ai shpërthim ndikoi në këto marrëdhënie. Pasi personalisht në pozicionin e ministrit të mbrojtjes përsëri dhe njëherë kam parë një angazhim maksimal të përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në rastin konkret të ambasadës amerikane, për të asistuar procesin e demilitarizimit, për të asistuar procesin e integrimit të Shqipërisë në NATO. Ka qenë një mbështetje tepër e rëndësishme dhe besoj për këtë gjithë klasa politike shqiptare është mirënjohëse. Çfarë dieni e kishin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në dienin tuaj për fabrikën e demontimit në Gërdec përpara shpërthimit 15 marsit? Kjo është një pyetje për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju nuk keni ndonjë dieni se çfarë dinin ata? Edhe si kur të kem, këtë përgjigje duhet t'a japin ata. Është një përgjigje që duhet t'a japin ata sipas jush. Megjithatë, kanë kaluar 5 vjet nga ajo ngjarje tragjike ku 26 persona humbën jetën, ka një proces gjyqësor i cili sipas të gjithë aktorëve, faktorëve dhe komunitetit ndërkombëtar është gjykuar si i vonuar, i shtyr, shpeshherë dhe pa arsye me mungesa apo vonesa prezencës të avokatëve, edhe për shkak të numrit të madh të pandehurve të kësaj çështje. A mendoni se ka pasur vullnet politik për gjetjen e fajtorëve të shpërtimit të Gërdecit? Unë besoj se tashmë që kanë kaluar 4 vjet nga ai shpërthim, dhe me sa jam informuar nëpërmjet medias, procesi është drejt përfundimit dhe pritet vendimi i gjykatës. Do të ishte mirë që klasa politike të shmangte çdo koment, pasi në mos gaboj, është do tjetë diku fillimi i marsit kur gjykata shqiptare do të shprehen me një vendim të tyrin. Dhe besoj se çdo koment do të ishte një ndërhyrje e politikës apo e aktorëve të tjerë, pse jo dhe e medias, në vendimarrjen, do të ndikonte pozitivisht apo negativisht, do të konsideroj si një presion pozitiv apo negativ, kjo është në gjykimin e gjysorit shqiptar, por do të ndikonte ndoshta në vendimarrjen e kësaj gjykate. Që kështu personalisht në respekt të gjykatave shqiptare, në respekt të mënyrës se si një shtet duhet funksionojë, do dëshiroja që të shmangja çdo koment lidhur me këtë proces gjyqësor. Dakor, nuk mund të flisni ndoshta për procesin dhe mënyrën se do të përfundojë ai, megjithatë edhe si ish ministri i mbrojtjes në gjykimin tuaj, sa përgjegjësi kanë strukturat e ushtrisë shqiptare në atë shpërthim dhe sa përgjegjësi ka pala civile si përmarrëse? Ju po kërkoni pikërisht atë që unë thashë që nuk do të ishte mirë. Unë po kërkoj bëj gazetaren, ju po bëni politikanin. Unë po bëj politikanin, por po mundohem
që të bëj media dhe për apo të sqaroj për një pjesë të opinionit publik në këndvështrimin tim se si një shtet normal duhet të funksionojë. Megjithëse jetojmë në Shqipëri, nuk ka funksionuar deri më sot kështu. Ka pasur gjithmonë reagime politike, deklarata përpara gjatë. Shpreha jetojmë në Shqipëri është një shprehje e cila do të ishte mirë që të hiqej nga përdorimi. Ne jetojmë në një vend i cili është vendi ynë. Dhe gjithë së bashku, pavarësisht pozicioneve që kemi, në media apo në politik, nesër mund të ndrojmë rolet, se cili nga ne në rall parë duhet t'japë një kontribut qytetar, duhet përpiqet që të përmbush detyrën e tij, por pa cënuar detyrën dhe misionin e tjetrit, dhe nuk do të arrijmë asnjëherë që të kemi një drejtësi, ashtu siç gjithë e kërkojmë, siç gjithë e kërkojmë nëpër tavolina kur bisedojmë me njëri tjetrin, në rast se ne nuk do të ndalojmë presionin ndaj këtyre organeve të pavarura. E harrojmë sistemi gjyqësor është tërësisht i pavarur, të presim edhe disa ditë. Është çështje tjetër dhe është çështje perceptimi nëse 4 vjet janë pak apo janë shumë. Dekord. Ju u ngjitët në karikën e ministrit të mbrojtjes më njëherë mbas shpërthimit. Në ato informacione që morët në kontakte në atë çfarë pat dëshmuat vet personalisht, a kishte në gërdec element të një trafiku të mundshëm të një aktiviteti të paligjshëm. Po më detyronit përsëris dhe një herë të njëjtën përgjigje, do të refuzoj vazhdimisht të hyj në këtë çështje. Jo, e kisha fjalën pavarësisht nga shpërthimi, si aktivitet. Drejtësia shqiptare nuk ka. Dakor. Megjithatë më duhet të insistoj për një tjetër qëndrim, për një tjetër lajm që është bërë publik për të gjithë qytetarët, largimi i mundshëm të paktën kështu është bërë publik në media i gjeneralisht shefit të shtabit përgjithshëm të ushtrisë zoti Luan Hoxha drejt Shtetit Bashkuar të Amerikës. Mendohet se ai mund të jetë edhe duke kërkuar azil politik, sidomos deklaruar referuar fakteve dhe informacioneve të ndjera nga WikiLeaks, ku ai ndjehej sipas këtyre informacioneve nga WikiLeaks i kërcënuar për jetën në Shqipëri. Ju besoj e keni takuar, jeni në ato ditë me general Hoxhën. A ishte ai shqetësuar për jetën? Sigurisht që unë jam takuar me general Hoxhën pasi ai ishte shefi i shtabit përgjithshëm dhe ka qëndruar atë detyrë edhe për disa muaj, mbasi unë kam shkuar në atë ministri, dhe në asnjë rast nuk më ka shprehur një shqetësim të tillë për kërcënim apo rrezikim të jetës së tij. Më pas, nëse zoti Hoxha, general Hoxha ka shkuar në Shtetet e Bashkuara, do të rrijë atje apo do të kthehet, ajo është një çështje tërësisht personale e tij. Është një vendimarrje personale, por personalisht mendoj se rruga më e drejtë do të ishte që të vinte dhe të përballej me drejtsinë shqiptare. Dhe për ta mbyllur me gërdecin, por edhe me mbrojtjen, në fakt, mendoni se mund të ishte evituar tragjedia e gërdecit? Besoj se po. Besoj se mund të ishte evituar. Më duhet ta përfundoj këtu këtë pjesë së parë sepse di që edhe po të insistoj ndoshta nuk do të më ktheni më shumë përgjigje. Në pjesën e dytë ndëruar teleshikues pas publicitetit rikthehemi për të folur për hyrjen në politikë të zotit Oketa, për pjesëmarrjen në ish-grevën e uris së studentëve, meqense jemi në javën e 21 vjetorit të asaj greve të uris, por dhe sidomos ajo që kam përshtypjen është dhe interesi juaj në këtë intervistë sotme për të ardhmen në politikë të zotit Oketa. Pas pak rikthehemi, mos u largoni. Jemi rikthyer të nderuar zonja zotrin në pjesën e dytë të intervistës me ish zëvendës kryeministin dhe ministrin e mbrojtjes zotin Gazmend Oketa. Zoti Oketa, do të kthehemi pak mbrapa në vite, 21 vite më herët kur ju ishit student dhe hyt në grevën e uris. Jemi në javën e 20 shkurtit, të rrëzimit të bustit, përfundimit të grevës. Si e kujtoni ato ditë dhe e mban mend pse hyre në grevën e uris? Çfarë idealesh kishte në atë kohë? Sigurisht që e mbaj mend. Në muajin dhjetor të këtij viti është publikuar edhe një përmbledhje e disa kujtimeve, është publikuar në kujdesin e grupimit dhjetor 90 të zotit Bislim Ameta dhe unë aty kam dhe unë një kujtim referuar atyre ngjarjeve, kujtimi i cili fillon që nga dhjetori i 90-s dhe paka shumë përfundon me grevën e urisë studentëve. Kemë bajtur shnime ato ditë? Jo, unë nuk fatkesisht ndoshta apo nuk di si ta përkufizoj, nuk para
jam një person i cili mban ditare të rregullta. Shpeshherë në momente, rrallëherë në momente të caktuara mund të mbaj ndonjë shënjim për çështje të ndryshme, por nuk është se jam një person i cili mban një ditare, ditor. Por sigurisht, shpeshherë në kujtes periudha që nga dhjetori 90-s deri në shkurt 91-shit, më duket sikur kanë qenë ditë të ngjeshura, sikur ka qenë një ditë shumë e gjatë, sikur ngjarjet janë zhvilluar brenda pak ditëve, kur në fakt nuk është kështu. Vendimin për të hyrë në grevën e urisë e kam marrë vetë, pavarësisht se dukem një natyre qetë, siç dhe ju e përmendët pak më parë, brenda kam atë ndjenjën e protestës, të revoltës, sa herë që gjykoj se ka një padrejtësi, apo sa herë që mendoj se duhet dhënë një kontribut. Dhe fatmirësisht në ato vite, unë isha student i Fakultetit të Inxhinierisë së Tiranës dhe me plot dëshirë ju bashkova kolegëve të mi student për të dhënë kontributin tonë për të ndryshuar rrjedhën e historisë të Shqipërisë në sensin e ndryshimit të sistemit politik. Fatkeqësisht vinim nga një sistem totalisht izoluar, një diktaturë nga më ekstremet në Europë. Jeta ime është ndarë momentalisht në dy gjysma, një gjysmë e jetuar në atë sistem, një gjysmë e jetuar në periudhën e pas viteve 90. Dhe besoj një i ri, një student në moshën 21-22 vjeçare, ka formimin e durë për të marrë vendimet e dura në momentet të tilla. Është periudha nga më të bukurat, pavarësisht se e vështirë, që kam jetuar, e kujtoj si periudhat, nga periudhat më të bukura, edhe me një keqardhje, pasi më duket sikur është momenti kur idealizmi i qytetarëve shqiptar, i bashkëmoshatarëve të mi, arriti kulmin, dhe nga i moment filloi një rënje, një idealizëm i cili vështirë se në ditë të sot me i gjenë. Po ku shkoj? Sepse besoj brenda jush ka mbetur ende, brenda 723 grevistët e urisë asaj kohe. Ku shkoi idealizmi? Që bëri idealizmit këto 20 vjet? Unë kur them idealizmi ka rënë, nuk referohem vetëm thjesht brezit tim, bashkëmoshatarëve të mi, kolegëve të mi, absolutisht mendoj se ka plot idealist qoftë nga brezim, qoftë dhe nga brezi i ri, por i referohem shoqërisë shqiptare në përgjithësi. Do t'i referohesha një fjale fare të shkurtër që dëgjova në një aktivitet në Durrës nga një ish ambasadori nderuar i Republikës së Italisë në Shqipëri. Duke u referuar Shqipërisë së viteve 90, mbritjes së tij të parë në Tiranë, ai tha që kur erdha në 90-ën e gjeta Shqipërinë një vend të tetë varfër, të ulur në gjunjë ekonomikisht, por jo të ulur në gjunjë moralisht dhe shpirtërisht. Fatkeqësisht, sot më duket sikur jemi në një simetri të kundërt. Ndoshta nuk jemi të ulur në gjunjë ekonomikisht, por më duket sikur kemi toleruar, kemi humbur disa vlera morale. Nuk mendoj se pjesa e mire e asaj ëndre që studentët e viteve 90 kishin në mendje, se cili për tyre mund të flasë për ëndrën e vetë, por besoj se pjesa më e madhe bashkohej, nuk është realizuar. Personalisht, nuk e kam menduar kur se do të vinte përsëri një moment pas 20 ca vitesh, kur Shqipëria do të ndodhe në një udhkryq. Të mos harrojmë, kemi afërsisht 3 vjet, kemi dalë nga një palëzgjedhje të përgjithshme, dhe në gjykimin tim, Shqipëria zbarritet. Kemi ngelur peng i një debatit të kotë, i një sistemi i cili është deformuar tërsisht dhe
në përkimin time kam tepër të vështirë të përcaktoj nëse përshkojmë drejt një demokracie apo përshkojmë drejt diçka tjetër. Cili është debati kod? Debati për akuzat dhe kontestimet e zgjedhjeve, debati për kulturën politike që ekziston mes liderëve të politikës, cili nga këto është i kod? Ne sot jemi në vitin e 100 vjetorit të themelimit të shtetit shqiptar. Dhe momentalisht ndodhemi akoma në një ngërç apo krizë, quheni si doni, dikujt i pëlqen ta quaj krizë, dikujt ngërç, pak rëndësi ka termi, rëndësi ka situata në cilën ndodhemi. Një debat i cilin fund-fundit nuk prodhon asnjë gjë për qytetarët shqiptar. Një debat i cili bëhet thjesht për luftë për pushtet. Unë personalisht kam menduar gjithmonë dhe kam tentuar që kontributin tim ta jap për të forcuar shtetin shqiptar. Kam menduar dhe mendoj se misioni i një force politike, e cila vjen në pushtet, nuk është për të forcuar pushtetin e saj, por është për të forcuar shtetin. Misioni politik i cilës do forcë, i Partisë Demokratike, i Partisë Socialiste, i partive tjera, kur vjen në pushtet, nuk është detyra kryesore të forcojnë pushtetin e tyre, të mbushin xhepat e tyre. Misioni është të forcojnë shtetin shqiptar. Dhe jo të ndodhe kundërta që sot në 100 vjetorin e formimit të shtetit shqiptar, para se të vijan studion tuaj kondiqja lajmet, përbën lajm fakti se tre krer të shtetit shqiptar apo të politikës shqiptare, presidenti i vendit, kryeministri dhe lideri i opozitës, ndodhen në një rresht në një ceremoni mortore. Kjo nuk besoj se ka qenë pjesë e ëndrës të studentëve apo dhe të shqiptarëve, të punëtorëve, nga më të thjeshtit deri te intelektuali më i shquar i viteve 90. Që mbas 20 vitesh apo më përsërisë një herë në 100 vjetorin e themelimit të shqiptar, të përbëj lajm fakti se tre personalitetet që kanë në dorë fatet e vendit ndodhen krah për krah njëri tjetrit. Edhe pse pa komunikuar me njëri tjetrin. Normalisht duhet jenë në një komunikim të vazhdueshëm, në një komunikim civil, qytetar, pa pasur nevoj për të ngritur tonet. Besoj se zakonisht, kur nuk ka argumenta, tonet aspërshohen, më falni, kalohet në një zhurm, krejtësisht pa nevojshme, pikërisht për të bërë që qytetarët e thjeshtë mos kuptojnë asgjë se për çfarë flitet, të mos merren me çështjet kryesore, por të merren me debatin e shterp, me batutën cili e bëri më të bukur, dhe jo të prekin çështjet kryesore. Dhe pikërisht për këtë arsye them që ndodhemi në një situatë të tillë, të cilën unë absolutisht nuk e kisha ndryruar. Nuk e kishit ndryruar 21 vite më herët, por sot ju flisni edhe si deputeti i Partisë Demokratike, zoti Hoqeta, jeni përfaqësues i kësaj majorance. Por njëkohësisht sapo deklaruat se jeni në një farë mënyre i pakënaqur me faktin se vihet në pushtet për të mbushur xhepa dhe nuk vihet në pushtet për të ndërtuar shtet. E keni këtë akuzë direkte edhe me Partinë Demokratike? Sot ndodhemi në një debat ku se cila nga forcat politike akuzon apo hedh balt me njëra tjetrën. Ndodhemi një situatë e cila e ka sjellë Shqipërinë në këtë pikë, në këtë moment, pikërisht për shkak se dy liderët kryesorë të forcave kryesore politike në vend bën një aleancë në prill të vitit 2008 dhe brenda një nate ndryshuan kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Ndryshime të cilat, për qenë i sinqert, ndoshta ju si gazetarë edhe mund dhe mos ta dini, edhe unë i kam votuar, sepse isha pjesë e kabinetit qeverisës, sepse jam konsultuar me shumë kolegë, me shumë miq, dhe për shkak pozicionit, rekomandimi i tyre ishte që duhet i votoje. Këto ndryshime kushtetuese kanë prishur gjithë balancat
në gjykimin tim. Dakor, duhet jepni votën, po mendimin tuaj e shprehet që nuk ishit dakord me këtë ndryshim në atë kohë? E kam shprehur mendimin tim. Të gjitha këto ndryshime kanë sjellë këtë situatë që i gjithë sistemit demokratik, të gjitha balancat politike, balancat ndërmjet institucioneve të pavarura të prishen. Unë nuk kam hyrë në politik për të marrë me jetën personale të qoftë të kundërshtarëve politik, qoftë të kolegëve të mi. Nuk kam hyrë në politik për të sulmuar institucionet e pavarura të shtetit shqiptar. Sigurisht është një eksperiencë të cilën dhe unë e kam fituar gjatë këtyre viteve. Nuk pretendoj se jam i njëti që kam qenë në 2005-ën kur kam hyrë në politik, për sa i takon formimit politik, sigurisht tani mbas kaq viteve kam dhe eksperiencën, kam dhe më shumë informacion, kam njohur dhe më mirë aktorët politik dhe mënyrën se si luhet politikisht në Shqipëri. Por përsërisht edhe një herë nuk e kisha menduar se do të ndodheshim në një situatë të tillë. Dhe referuar pyetjes suaj, po është e vërtetë që zyrtarisht unë jam deputeti Mazhorancës, jam deputeti grupit parlamentar Partisë Demokratike, por për të vërtetën u bë një periudhë goxha e gjatë që unë nuk i frekuentoj mbledhjet e grupit parlamentar. Nuk i frekuentoj pasi së pari nuk dëshiroj të jem prezent në ato mbledhje ku më tepër se sa të flitet për çështje konkrete merrena me individ caktuar, njerëz cilët nuk janë prezent në ato ambiente, sulmohen vend e pavend institucionet e tjera të pavarura të shtetit shqiptar. Dhe për ta bërë edhe pak në shaka, kur më kanë pyetur disa kolegë që pse nuk vjen, i kam thënë sepse nuk dua që pas 20 apo 30 vitesh kur të bëhen ca dokumentar siç bëhen sot për ish mbledhjet e birove politike, niprit e mi të më shohin të pranishëm aty. Të paktën këtë do doja ta shmangja. Zotë Keta, po krahasoni kohën e ish biros, që në atë kohë ishim diktaturë, me grupin e sotëm parlamentar të Partisë Demokratike, kanë gjashmëri? Unë po krahasoj sjelljet politike. Dhe thash që një nga arsyet që unë nuk marr pjesë në ato mbledhje është fakti se personalisht i gjykoj. Më pas është e drejtë apo është e pa drejtë kjo që unë po them, qytetarët shqiptar së paku në 4 apo 5 ekrane televizive ndjekin live zhvillimin e mbledhjeve të grupit parlamentar dhe secili prej tyre ka perceptimin e tij lidhur me atë që ka ndodhur. Unë personalisht thash që pak a shumë kjo ndodh në këto mbledhje, pak a shumë janë çështje të cilat fare mirë, cili do mund t'i parashikoj se çfarë do diskutohet, qoftë edhe nisur nga titujt e gazetave. Prej sa kohësh nuk merrni pjesë në mbledhjet e grupit parlamentar të Partisë Demokratike? Në mos gaboj, mund të ketë që nga tetori. Që nga tetori. Zotë Keta, mund të bëj një pyetje drejt për drejt, po tërhiqeni nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, nuk jeni më pjesë e tij? De facto, unë jam tërhequr nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, duke mos marrë pjesë. De jure do të tërhiqem. Çfarë do të thotë do të tërhiqeni? Do të thotë që nuk do të jem më pjesë e këtij grupi parlamentar. Po ku do të drejtoheni? Do shkoni në një grup tjetër? Por para se t'ju them se ku do të drejtohem, do të thoja edhe këtë që sigurisht unë e di se përse kam ardhur deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Unë në 2005-ën jam zgjedhur në një zonë elektorale në Durrës dhe jam mirënjohës qytetarëve shqiptar, strukturave të Partisë Demokratike që më kanë mbështetur, siç edhe ata më janë mirënjohës për kontributin tim që nga ditët e para të themelimit të partisë dhe deri në sot. Kam kandiduar në vitin 2005 në një zonë e cila kishte një rekord negativ, një rezultat negativ,
për sa i takon votave në numër për Partinë Demokratike, kam kandiduar përballë një ish-ministri, një sekretari politik të Partisë Socialiste. Dhe duke pasur këtë, ndjej mirënjohje për qytetarët dhe demokratët e qytetit Durrësit. Dhe anasjelltas dhe ata për kontributin tim, e njëta gjë ka ndodhur edhe në 2009, unë pavarësisht faktit se tërhiqem nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, në respekt të qytetarëve të cilët më kanë votuar, në asnjë rast vota ime nuk do të cënoj qeverin aktuale. Që do të thotë, në rast se do të ketë një mocion mosbesimi për kundrejt qeverisë, në asnjë rast vota ime nuk bashkohet me Partinë Socialiste. Që do të thotë, deri në fund të këtij mandati, unë do të respektoj vullnetin e votuesve, e qytetarëve, pasi kam kërkuar votën e tyre në siglën e Partisë Demokratike. Por, që nga ky moment, unë do të orientohem drejt një force të re politike, e cila do të synoj të mbush hapësirën e lënë bosh në të djathën shqiptare. Të dy partitë kryesore gjykojnë se kanë humbur identitetin e tyre. Fakti që ne si majorancë komportohemi në këtë mënyrë sigurisht vjen dhe për shkak se vendit i mungon dhe opozita. Kemi një kryetar opozite dhe një opozit e cila në gjykimin tim absolutisht në asnjë rast, në asnjë moment nuk ka përmbushur detyrimet më minimale të saj. Është çështje e strategjisë së opozitës, por nuk mendoj se shteti shqiptar, qytetarët shqiptar meritojnë të kenë një opozitë e cila vetëm ciceron. Kur mbete, kam ciceron, e ke lënë për Twitterin. Me siguri, po. Mbetemi pak gjë qytetarët shqiptar e dinë se çfarë do thotë Twitter. Po, po mbetemi pak tek majoranca, majorancë për cilës për grupi parlamentar i cilës ju sapo deklaruat se jeni të rrequr do ta bëni publike dhe tërheqen. Ku do drejtoheni? Është grupi parlamentar do të bëni pjesë deri në 2013, nëse nuk kemi zgjedhje parakohshme, ky parlament jeton deri në 2013. Pra, kujt grupi do ta tashohemi? Nuk është e thënë që të detyrimisht të jesh pjesë e një grupi parlamentar. Unë relativisht u bë një periudhë jo fort e shkurtër, gjatë cilës sa herë që kam gjykuar që një votim bie ndesh me interesat e qytetarëve, të cilët më kanë votuar, kam mbajtur qëndrimin tim personal. Absolutisht, përsërisë dhe një herë, vota ime nuk do të rrezikojë majorancën. Por ndërkohë, sa herë të gjykoj se ligjet e propozuara, iniciativat ligjore të ndërmarra, nga cilit do krah politik, bie ndesh me interesat e qytetarëve, bie ndesh me atë çka unë mendoj se është më e mira për qytetarët shqiptar, vota ime do të jetë një votë individuale. Në rastin, do të flasim pak më vonë dhe për çështjen e zgjedhjes së presidentit, meqense jemi këtu. Vota juaj do të jetë për kandidatin që do të zgjedhë majoranca në rastin e presidentit? Ajo është një çështje për të parë. Unë jam deklaruar edhe më parë që unë i qëndroj fort parimeve dhe pikërisht prandaj po jap dhe këtë sqarim. Unë nuk jam nga ata që si që është ajo shpreha popullore që hap bukën dhe përmbys kupën, unë po përpiqem të sqaroj që jam mirënjohës në radhë parë qytetarëve dursak, cilët më kanë besuar, më kanë mbështetur. Si që besoj dhe ata, më jam mirënjohës, sepse mendoj si i kam përfaqësuar në mënyrë dinjitoze. Shpesher, qoftë edhe nga ju gazetarët, krijohet një ide si kur forcat politike janë diçka jashtë toksore, dhe ne të tjerët jemi disa qënje njerëzore që diçka duhet ta varim, apo të na duket si kur na ka ardhur dhurat nga lartë. PD-ja është një forcë e cila është ndërtuar me kontributin e të gjithë antarëve të saj. Por fatkeqësisht perceptimi për këtë është deformuar, është ndryshuar. Kur është deformuar? Në bazë ditëve 2009? Unë do thoja në mënyrë tepër të prekshme dhe të dukshme, mund thoja që në bazë kuvendit fundit Partisë Demokratike. Kemi dy tablo. Ne si majorancë nuk lëm institucion të pavarur, pa akuzuar, për shkel kushtetutën, për shkel kompetencat e tjerë, e tjerë, e tjerë. Dhe nga ana tjetër,
kemi një kushtetut tonë, që quat statuti i Partisë Demokratike, të cilën ka një 3 vjet që nuk e hap njëri dhe nuk e lexon. Kemi të gjitha strukturat e PD-s, flasë të PD-s në qëndër. Vetëm kryetari i Partisë Demokratike është legjitim në detyrë, dhe nën kryetari i cili vjen për shkak pozicionit të nën kryetarit të grupit parlamentar. Pjesa tjetër janë të gjithë me mandat të skaduar. Dhe këtu kemi thash dy tablo të ndryshme. Këtu akuzojmë për shkelje kushtetute, këtu shkelim kushtetutën e Partisë Demokratike. Dhe në këtë aspekt nuk ka le të themi në terma juridik PD-ja nuk ekziston më. Në aspektin e respektimit statutit sa funksionimi demokratik të partisë. Sigurisht. Ju keni ndonjë keni marrë ndonjë përgjigje për tyre pse nuk mblidhen organet forumet drejtuese të partisë? Kur keni qenë në terma komunikimi apo jeni ende? Ka dy anomali pyetja që ngrini ju. E jo, para, pyetja s'ka anomali, situata mbas se ka anomali. Situata, okay, atëherë po e korrigjoj situata. E para, nga kush do ta marrësh të përgjigje, kur të gjithë janë pa mandat. Të gjithë sekretarët e ndryshëm, të gjithë funksionarët e Partisë Demokratike janë me mandat të skaduar. Nga ana tjetër, unë edhe kur kam ngritur problematika, kam folur shpesh nëpër media, nuk kam vënë re asnjë lloj reagimi. Në një analizë brenda partisë. Analizë asnjë lloj reagimi. Aktualisht ju keni komunikim me drejtuesit e Partisë Demokratike, të grupit parlamentar, të kuvendit ku jeni deputet? Çfarë nuk kuptoni ju me komunikim? Komunikim nuk kuptoj që keni shqetësime për zonën tuaj, për shembull, ku jeni zgjedhur deputet, ti komunikoni një drejtuesi të parlamentit apo të Partisë Demokratike dhe të merrni zgjidhje se në fund fundi prandaj keni mandat deputeti. Sistemi i zgjedhur të rrallë nga sistemi zgjedhor i zgjedhur të rrallë pak a shumë ka bërë që deputetët të mos kenë një zonë të mirë përcaktuar. Përveç se zonave të ndara, le të themi, për shkak të organizimit punës nga strukturat lokale. Por nuk është kjo arsye. Kur ti shkon në një mbledhje dhe ngre një herë apo dy herë një problem, dhe shikon që asnjëri nuk marr shënim, dhe shikon që herës tjetër nuk merr asnjë përgjigje për çka ti ke ngritur, besoj se është e tepër dhe e kotë që ti të insistosh në ngritjen e problematikave. Unë edhe gjatë periudhës që kam marrë pjesë në mbledhjet e grupit, edhe nga kolegët e tjerë deputet, nuk është se kam parë ndonjë dëshirë apo ndonjë gatishmëri për të ngritur probleme, për të ngritur shqetësime. Ju keni qenë vetmi që keni pas shqetësime dhe s'keni marrë përgjigje? Nuk ka të tjerë që janë shqetësuar brenda grupit? Jo, unë nuk po them që unë kam ngritur shqetësime për qenë korrekt. E kuptoj. Nuk po them që unë jam ngritur në grupin parlamentar dhe kam ngritur shqetësime. Por ajo që unë kam kuptuar dhe kam quajtur të kotë që të ngrihem për një çështje. Jam përpjekur që çështjet e zonës sime elektorale të zgjidhet me kontakte direkte me ministrat, zëvendësministrat. Ata ju përgjigjen? Kolegët ministra, zëvendësministra, kolegët tjerë deputet, ata përgjigjen. Të mbetem pak tek vlerësimi juaj për qeverisjen e Partisë Demokratike dhe të kësaj majorance. Kur flas për qeverisjen e kam fjalën për nivelin sidomos të perceptimit të korrupsionit në administratë, në sistemin e drejtësisë, në performancën e institucioneve të administratës civile. Cili është gjykimi juaj, zoti Joketa? Unë kur kam pranuar në vitin 2005 ftesën për të kandiduar për të bërë pjesë një projekti i cili do të ndryshonte faqen e Shqipërisë, kryesisht kam pasur disa arsye shumë të thjeshta dhe ndoshta më duket paradoksale, po këto arsye sot më bëjnë që unë të deklaroj ato që deklarova, që do të rriqem nga ky grup parlamentar për të gjykuar dhe për të parë më pas në vitin 2013 për të garuar në një forcë tjetër politike. Dhe deklaroj që sot këtë punë për
mbyllur një herë për gjithmonë çfarë do lloj hipoteze apo aludimi se mund të gjejnë gjuhën, mund të rregullohen, mund të kështu. Personalisht më ka humbur shpresa në një funksionim normal të kësaj force politike, për një reformim normal. Në vitin 2005, kur jam ftuar për të kandiduar, për referohesha arsyeve pse kam pranuar dhe ndoshta ka kaluar, ka kaluar pa u vënë re edhe nga media. Është mbajtur në hotelin Sheraton një takim me kandidatët e përzgjedhur, kryesisht 100 zonave, pasi kishim një sistem tjetër. Dhe në atë takim, unë kam qenë një nga 5 kandidatët e përzgjedhur për të mbajtur një fjalë të shkurtër, të cilën e kam të ngulitur në memorje, pasi ka qenë vërtet shumë e shkurtër dhe me 3 paragrafe. Ka qenë fjalimi i parë në politikë. Ka qenë fjalimi i parë. Ndaj, ndoshta ndaj e mbani mend. Besoj më tepër e mbaj mend për shkak se thashë dhe njëri ishte i shkurtër dhe unë nuk do ta përsëris fjalë për fjalë, sepse nuk kam, por esencë. Thelbi. Thelbi. Pranova ftesën atëherë pasi gjykoja që Shqipëria vërtet në zgjedhjet e 2005-s ndodhe në një udhkryq. Qeveria Nano për 8 vite, sidomos gjatë mandatit dytë, e kishte çuar vendin në një udhkryq dhe korrupsioni, akuzat për korrupsion, jo vetëm thjesht akuzat mediatike, por ajo çka dhe ne si qytetar thjesht ndjenim, kishte arritur kulmin. Dhe kishte dy zgjidhje, o do jepje kontribut në politikë që kjo qeveri të ndryshonte, ose nëse mbete po ajo qeveri, personalisht ndoshta nuk shija zgjidhje tjetër dhe se të largohesha nga vendi. Fatkesisht më duket se ndodhemi po në të njëjtën udhkryq dhe sot. Tjetra, kam thënë atë fjalë, fitorja, pasi e kisha një bindje të brëndshme se në zgjedhjet 2005-s ne do të fitonim. Fitorja e Partisë Demokratike në këtë zgjedhje do të jetë një mundësi më shumë për të gjithë shqiptarët, pavarësisht faktit se janë demokrat apo socialist, për më shumë mirëqenie ekonomike, për më shumë dinjitet. Personalisht mendoj se ndodhemi në një situatë ku mirëqenie ekonomike mund të kenë 4 apo 5 biznese cilat ndodhen fare pranë qeverisë. Pjesa tjetër gjykoj çfarë ndjej, çfarë bisedoj, nuk ndodhet realisht në atë mirëqenie ekonomike. Dhe nuk është se nuk ndodhet, sepse konkurenca është vërtet e ndershme, është vërtet korrekte dhe vetë sistemi i konkurencës, vetë sistemi i ekonomisë tregut i ka vendosur në këto pozita të pafavorshme. Jo, është klientelizmi i qeverisë, cili ka sjellur këto pasoja. Dhe e kam mbyllur me një paragraf kur thoja se mbas datës tregorrik, kokat e Shqiponjës së flamurit tonë kombëtar, të ulura poshtë nga turpi i qeverisë socialiste, do ngrihen lart për të parë për një të ardhmë europiane të Shqipërisë. Kemi 3 vite që na refuzohet statusi i vendit kandidat. Kemi 3 vite që qytetarët shqiptar ndezin ekranin dhe shohin se si ne me kundërshtarët tan politik, të cilët nuk janë armiq tan, që ne duhet të asgjësojmë njëri tjetërin me do e mos, zihemi, grindemi, vetëm për karriken e pushtetit. Po sot në 2012 si janë kokat e Shqiponjës? Mendoj se janë përsëri të ulura. Të ulura si në 2005-ën. Më duhet të shkoj në blokun e radhës publicitare, zotë Joketa, dhe rikthehemi pas pak për të folur për atë që ju e prekët shkurtimisht, përfshirjen tuaj në një lëvizje të re, politike, ndoshta ajo zoti Topi, pas pak do ta pyes zotin Oketa, por mbi të gjitha, nëse ka deputet të tjerë të Partisë Demokratike në djeninë tuaj që duan të tërhiqen apo largohen nga Partia Demokratike. Pas pak rikthehemi. Jemi rikthyer në pjesën e tretë, zoti Oketa, për të vazhduar aty ku e lam biseden.
për mënyrën se si ju e keni ndjerë vetëm brenda grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe mbi të gjitha si e keni ndjerë si deputet i Partisë Demokratike qeverisjen qeverisjen aktuale. Zoti Uketa, dua të ndalem pak, të mbetemi edhe pak tek marrëdhënia me Partinë Demokratike përpara se të vazhdojmë për planet e së ardhmes, meqense edhe ju e përmendët që do ta respektoni mandatin që keni marrë nga qytetarët e Durrësit. Ka pasur një hamendje disa zëra se ju mund të ishit kandidati i Partisë Demokratike për zgjedhjet lokale për kryetar bashkie në 2009 në qytetin e Durrësit. A qëndrojnë këto? Kishte diçka të vërtetë jo ka propozuar zoti Berisha? Nuk është hera e parë që ka hamendësime të tilla, por nuk ka pasur asnjë bisedë konkrete lidhur me një kandidim të mundshëm timin dhe unë këtu absolutisht nuk shoh asnjë gjë të keqe. Përkundrazi, unë jam i asaj që qoftë qyteti i Durrësit, qoftë qytetet tjera, nuk kanë pse në asnjë rast fokusohen apo përmbledhen vetëm në një emër. Besoj se cilido nga qytetet kryesore spaku, ka aq kapacitete intelektuale, ka aq mundësi për të përzgjedhur midis emrave dhe asnjëherë nuk kam dashur ta shoh veten në dy apo tre pozicione të ndryshme. Personalisht nuk kam pasur, thash dhe njëherë, një bisedë të tillë dhe nuk shoh asnjë gjë të keqe edhe në përzgjedhjen që u bë. Dakor, mbetim dhe pak këtu, me gjitha të Partia Demokratike humbi, edhe pse ju ishte në koalicion me LSI-n, humbi në qytetet më të mëdha në zgjedhjet lokale, përfshi edhe qytetin e Durrësit. Do të këta, u bëndu një analizë në strukturat e Partisë Demokratike mbi shkaqet e kësaj humbjeje? Në ndjenim time, deri më sot nuk ka asë një analizë lidhur me shkaqet e rezultatit të zgjedhjeve lokale të vitit 2011, dhe çuditërisht ky rezultat në kampin ton konsiderohet si fitore. Nuk është bërë ndonjë analizë tjetër. Ka gjithashtu një tjetër perceptim për cilin do doja ju që keni qenë brenda grupit parlamentar, jeni ende ndoshta edhe pse sot deklaruat këtë tërheqje. Çfarë publiku ndoshta do ishte kurioz të dinte, çfarë ndodh kur ngrin marrëdhëniet me grupin parlamentar ku bën pjesë, me partinë ku bën pjesë? Ka një nga njerëzit që janë të njohur në ambientin nëpër Tiranë, thuhet që zoti Berisha të heq vështrimin. Çfarë ndodh? Çfarë do të thotë kjo, se jo të gjithë e kuptojnë? Jo, asu nuk e kuptoj këtë që po thonë ju. Jo, asu nuk e kuptoj këtë që po thonë ju. Por pak rëndësi ka kjo. Unë një gjë duhet të sqaroj që unë nuk e para ajo që do të dëshiroja që qoftë ju, qoftë publiku të kuptonte se këtu nuk është çështje personale. Këtu nuk bëhet fjalë absolutisht për hatërmbetje personale apo qefmbetje. Nuk kam asnjë lloj hatërmbetje personale. Përkundrazi, kam marrë vlerësimin maksimal, kam dhënë dhe maksimumin tim. Kam marrë vlerësimin maksimal për pozicionet që kam pasur, kam dhënë kontributin maksimal, cili besoj se më njihet. Kjo ka të bëj, kjo lëvizje që unë përbëj, kjo qëndrim. Ky qëndrimi imi, ka të bëj qoftë me ëndrën time të 20 viteve më parë, qoftë me ëndrën time të 20 viteve më pas. Unë dua që fëmijët e mi të rriten në këtë vend, të ndërtojnë të ardhmen e tyre, dhe të njëjtën gjë dëshiroj që ta bëjnë dhe të gjithë fëmijët e shqiptarëve të tjerë. Nuk kanë pse fëmijët e mi të jenë më të privilegjuar apo më ndryshe nga fëmijët e qytetarëve shqiptar. Përsërisht dhe njëherë kam hyrë në politikë për të dhënë kontributin tim modest. Ju nga Tirana apo nga qytetet e tjera shpesh na kritikoni ne qytetarëve dursak për indiferentizëm dhe modestitë të theksuar. Unë besoj se nuk janë tipare për të si dursak për të kritikuar. Unë personalisht prandaj, jo. Po them që kam dhënë kontributin tim modest. Por, unë mendoj se shqiptarët nuk kanë më kohë për të pritur. Gjykoj se sot pas në është mësuar goja temi 20 vjetë, për në fakt janë 22. Cikli politik i shumë politikanëve duhet jetë një cikël cili duhet përfundojë.
qytetarët shqiptar, familjet shqiptare kanë investuar goxha në shkollimin, formimin e shumë të rinjve, të rejave, jashtë Shqipëria apo brenda Shqipërie, dhe atyre duhet t'jepet mundësia të kontribuojnë, t'jepet mundësia pa kushte. Që do të thotë që kur ty në një forcë politike, të mos bëhen kopje të shëmtuara të kryetarit përkatës të asaj force politike, por secili të hyjë të ketë kontributin dhe individualitetin e tij. Është krijuar një perceptim i cili besoj edhe nga ju e kam dëgjuar shpesh edhe nga analist apo në media se ka një rrugë fare të shkurtër për të bërë karrierë, të lexosh dhe të sulmosh disa institucione, edhe kur ti vetë nuk e ke bindje atë. Në ka një moment në karrierën time politike të këtyre 7 viteve, ku realisht ndjej një keqardhje apo ndjem edhe tani gati i turpëruar, është momenti kur kam lexuar një herë një deklarat për ish presidentin Mojsiu. Por ky moment ka pasur edhe një pas rrjedhoi pozitive. Ka qenë një moment vërtet reflektimi dhe ndryshimi në sjelljen time politike. Kam gjykuar se nuk mundemi ne politikanët shqiptar të drejtohemi institucionit presidentit të Republikës pavarësisht se cili është individi dhe emri i tij. Me etiketime krejtësisht të papranueshme dhe në një tryezë kafeneje. Ai moment ka qenë i rëndësishëm pasi ka marrë vendimin që sikur dhe nesër të dal nga politika nuk më intereson. I mat, i cili është afër të 80-ave dhe sot e kësaj dite lexon, dhe shpeshherë kur ishim fëmijë insistonte duke na treguar pothuajse në mënyrë të përsëritur fabula apo histori të ndryshme në mënyrë që të na edukonte me një kulturë qytetare, me një sjellje qytetare. Dhe ndoshta kjo që do të tregoj i përshtatet shumë edhe situatës dhe duhet ta përmbledh shkurtimisht. Një fshatar shkon në kishën e fshatit dhe i kërkon punë priftit të kishës pasi e kishte të domosdoshme një punë. E vetmja punë, i thot prifti që unë mund t'i ofroj, është që t'i bini këmbanës, por duhet t'i bini me disa nota me një farë ritmi të caktuar, ka qërë në ditë, kjo është e vetmja punë. Provon dhe nuk din të t'i binde. Mbas 5 vjetësh, zbret priftin qytet në mbledhjen e këshillit bashkiak, shikon fshatarin që ishte antar i këshillit bashkiak. Dhe pyet, po ti këtu, si u bërë antar i këshillit bashkiak? Kollaj fare, thot. Ju qepa kryetarit, dhe i them gjithmonë, po. Pyetja e priftit, po asnjëherë nuk i thua jo? Po unë po të kisha aq mend, do isha akoma duke rënë këmbanës. Mu i matë më kam suar, bashkë me nënën time, që të ditë i bie edhe këmbanës. Nuk e kam lidhur jetën time me politikën, me karriken e pushtetit. Por sërish dhe njëherë, absolutisht mirë kuptoj cilindo qytetar, cilindo e di që do të ketë hamëndësime, jo se nuk është minister, jo se i foli, jo si foli, prandaj e bën këtë. Absolutisht mirë kuptoj ata që nuk më njohin nga afër. Unë kryesisht deri më sot kam përfaqësuar elektoratin dursak, qytetarët dursak, qytet në cilin unë ndjehem fare mirë, sepse e di që ata më kuptojnë. E di që ata e kuptojnë fare mirë, sepse unë po e bëj televizion. Që kështu është një diçka që nga më vjen natyrshëm, absolutisht di të respektoj hierarkinë, qoftë brenda një force politike, nuk kam absolutisht përsëris dhe njëherë asnjë çështje personale me askënd. Duke filluar nga kryetari Berisha,
deri tek demokrati më i thjesht kam një komunikim të jetë normal. Nuk kam asnjë lloj vështirësie kur takoj kolegët e grupit parlamentar. Kam marrëdhënie korrekte, nuk di të kem ofenduar apo të më ketë ofenduar dikush prej tyre. Kam marrëdhënie korrekte edhe me kolegët e opozitës, pavarësisht se ndaj qëndrime të ndryshme me ta. Por kjo nuk do të thotë se ne ndajmë qëndrime të ndryshme politike dhe duhet jemi armiq. Unë kam hyrë në politik me shpresën se do të përfundon të lufta e klasave. Dhe jo për ta parë njëri tjetrin si armiq, të cilët duhet luftojmë deri në pikën e fundit gjakut për një karrikë pushteti. Zotë Joketa, a ka të tjerë deputet të Partisë Demokratike në djenin tuaj, në komunikimet që ju keni me ta, që mendojnë kështu si ju dhe mund të tërhiqen nga grupi parlamentar? Ose mund t'i kthehen t'i bjen këmbanës? Unë nuk do doja të spekuloja dhe të flisja në emër të kolegëve. Ne këtu do t'jemi, do të ketë zhvillime të reja politike, cili do që dëshiron mund të dalë dhe të flasë në emër ti. Unë këtu flasë në emër në ti në personal. Një gjë e siguroj që nuk jam i vetëm, por edhe sikur i vetëm, unë i qëndroj parimeve, përsëris dhe një herë dhe theksoj me forcë, nuk kam asë një loj qef mbetje personale. Dekord, ju nuk jeni i vetëm, po mund të ketë dhe të tjerë brënda grupit parlamentar. E shoh që emra vështirë se mund t'ju nxjerr, po. A keni ide? Sado që t'lodheni, nuk do të merrni. Nuk do insistoj aty, po. A keni ide se sa mund të jenë këta deputetë të tjerë që po mendojnë të njëjtën lëvizje tuaj? Nuk kam asnjë ide. Nuk keni ide për këtë? Okej, nuk doni ta thoni. Zotë Joketa, le të jemi pak më të sinqertë dhe më drejt për drejtë me publikun, megjithëse e çmoi sinqeritetin tuaj deri tani. Deri tani kam qenë shumë i sinqert. Sapo e vura në dukje. E thatë, do të merrni, nuk do të largoheni nga politika, do të jeni brenda politikës në një lëvizje të re, në një parti të re. Për të mos u fshehur pas fjalëve, nuk është sekret ka dalë në shtyp, a do të jeni ju tek partia që pritet të bëhet partia e re që pritet deklarohet në fund të marsit ku është etiketuar si partia topi? Sigurisht që këtu është vështirë që gjërat të shpëtojnë pa një etiketë, po për të vazhduar me të njëjtin sinqeritet, është një çështje e cilën u bë një kohë relativisht disa mujore që e bisedoj me disa kolegë, apo ish kolegë, dhe duke parë ato që ka thash më parë, situatën politike, duke parë vakumin që është krijuar në të djathën shqiptare për një forcë vërtet të djathës. Një forcë e cila të ketë së pari rregulla të qarta loje për funksionimin e saj, të ketë një kurajo civile për të prezantuar problematikat e ndryshme, qëndrimet e ndryshme për kundrejt qytetarëve shqiptarë, për të pranuar edhe ato gjëra që mund të jenë gabim për të thënë që po, këtu ne gabuam. Mendoj se është momenti që një forcë e re e tillë politike të krijohet. Është momenti të krijohet një forcë e tillë e cila për qënë përsëri kretë sinqerë, në perceptimin tim, në kontaktet që unë kam, është dhe një frymë e cila vjen dhe nga qytetarët shqiptarë. Është e njëta frymë për cilën ka folur në këtë studio, në atë karrike, në fund të dhjetorit, presidenti i vendit, Zoti Topi? Besoj se bëhet fjalë për të njëjtën frymë. Ju thatë, jeni takuar dhe keni konsultuar dhe me kolegët e tjerë. Kush janë këta? Kanë emra? Unë do të kërkoja që sigurisht që kanë emra, dhe sigurisht që ju shumë shpejt do t'i merrni vesh kur të bëhet dhe prezantimi zyrtar i forcës së re politike. Kështu që s'ka arsye ti mbajmë sekret. Ka arsye, nuk është çështje sekreti, është çështje korrektese. Dakor. Kur do bëhet publike kjo parti? Ky formacion i ri politik? Besoj se shumë shpejt. Kur them besoj se shumë shpejt, mendoj se brenda muajit mars do të përfundohen këto procedura. Është folur në shtyp. Megjithatë, nuk jam unë ai që caktoi datën dhe e vendos. Dakor. Është folur në shtyp. Do të jetë një vendimarrje kolegjale dhe e vendosur nga një tryezë e përbashkët.
ku secili do të shprehë mendimin e tij dhe do të dëgjohet. Kështu nisin në fillim bashkëpunimet. Çështja është si vazhdohet rrugës bashkëpunimi dhe sidomos kur vjen pushtet. Është absolutisht një konstatim shumë i saktë, dhe pikërisht ne këtë do të synojmë që në fillim të ketë rregulla të qarta loje, ku cili do individ që i bashkohet kësaj force politike, do të ketë fare të qartë këto rregulla, do të ketë një mundësi që me votën e tij të ndikojë në vendimarrje, besoj, dhe do ta di fare mirë se le të themi, për të mos referuar asnjë emër tjetër, Gazmend Oketa do të jetë në këtë karrike për një periudhë kohore të përcaktuar. Më pas do të vi dikush tjetër. Do vini mandatet kufizuara? Sigurisht. Njërisi që do ketë partia, megjithatë mund të të pyes më shumë për partinë apo? Jo, nuk do kemi, preferoja që të mos synin në detaje. Dhe këto që unë po them janë dëshira, le të themi të mia, dëshira të cilat i kemi biseduar dhe me kolegët për cilët fola, por do të jetë le të themi grupi nismëtar i cili do të marrë vendimet për kace dhe do të mirë strukturojë gjithçka. Megjithatë publiku është njohur pak a shumë me idenë edhe ka pasur deklarime në media, janë ndërtuar strukturat në korrekt. Publiku shpesh është më i avancuar se sa ne. Jo, kam pranë thashë që është ju ja çoni publikut informacione. Është një frym e cila dhe një kërkesë e cila vjen edhe nga vetë qytetarët. Janë krijuar struktura të kësaj partie, të paktën me sa është bërë publike në media, është folur pak a shumë edhe për spektrin politik. Po kujt do t'i drejtohet kjo parti e re, zoti Oketa? Kujt elektorati do t'i drejtohet? Unë teksova që do të jetë një forcë e qendrës djathtë, e cila i mungon politikës shqiptare, i mungon pasi personalisht e përsërisë dhe njerë mendoj se majoranca aktuale është deformuar dhe nuk mendoj se mund të quhet më një forcë e djathtë apo aq më tepër e qendrës djathtë. Por sigurisht është një forcë e cila do të drejtohet gjithë qytetarëve shqiptar. Të mos harrojmë për asnjë rast se lista me emrat e votuesve shqiptar është shumë më e madhe nga numri atyre që dalin të votojnë. Dhe besoj se zgjedhjet e 2013-s do të sjellin një vërtet një ndryshim dhe një risi dhe do të jenë një leksion i mirë për klasën e vjetër të politikës shqiptare dhe do të jetë një rinisje e re, e cila shpresoj dhe jam tepër optimist. Sigurisht me gjithë problematikat që do të ketë dhe ajo, për të mundësuar sa më shpejt realizimin e ëndrrës gjithë shqiptarëve, për të parë një politikë normale, një politikë e cila diskuton dhe debaton me tonë të ulta, pa pasur nevojë për të ngritur zërin, për muskuj apo për sharje. Më lejoni që përpara se t'ju pyes në fakt për këtë pritshmëri që ju keni për rezultatin elektoral të kësaj partie në 2013-ën dhe për hapësirën që lë sistemi aktual elektoral, ka një tjetër perceptim për këtë parti që ne po flasim, edhe pse ende nuk i di me emrin, logon, çfarë do të përmbaj, ka shumë pyetje ndërkohë dhe pikë pyetje. Për shembull, thuhet se është një parti ishësh, që në fund fundit kanë qenë ish drejtues, ish pushtetar të Partisë Demokratike që tashmë kanë mbetur pa karrike dhe po ndërtojnë një parti të re. Qëndron kjo? Fatkeqësisht, ndoshta ne edhe si popull jemi me vështirësi do ta them këtë, po ndoshta jemi pak negativist. Përgjithsisht përpiqemi të gjejmë pset negative. Jam plotësisht dakord me këtë që duhen gjetur edhe pika dyshimi. Absolutisht jam dakord që qytetarët, të cili do lloj spektri, përkatësie politike, të kenë dyshimet e veta për kundrejt cilës do lëvizje. Por do të ishte e mirë që gjykimi të ishte më i saktë, të shiheshin dhe efektet pozitive. Unë prandaj thash pak më parë që ekonomikisht nuk kemi më ndoshta në këmbë si popullsi, por moralisht, shpirtërisht, pothuajse janë zhdukur disa ideale, po thua si gjithçka është bërë një marrëdhënie gati-gati biznesi, çfarë më jep, çfarë t'jap.
gjithçka perceptohet sikur bëhet vetëm për karrike, vetëm për pushtet. Dhe pikërisht këtë perceptim e ka mbjellur politika shqiptare. E sherrit e debateve të kota të këtyre 20 viteve. Një strategji në gjykimin tim deri diku dhe e qëllimshme, pikërisht për të mbajtur larg kësaj zhurme, kësaj rëmuje, qytetar, intelektual, të cilët nuk din të bërtasin, por din të argumentojnë, din të thonë me argumenta ato çështje, ato qëndrim të tyre. Kam një në fakt ky është lajm i ri edhe për publikun, po edhe për ju zotë Oketa, nesër në revistën Java Besnik Mustafaj, që është një nga emrat e përfolur për pjesëmarrës në këtë parti apo gabojnë perceptimet. Nuk do marr përgjigje për këtë përveç një vështirësie. Është zoti Mustafaj që ka dhënë një intervistë në revistën Java, do dalin nesër ku thotë këtë paragraf që e kam shkëputur për ta ndarë me televizionin dhe me komentin tuaj. Profili politik dhe njerëzor i presidentit Topi, si dhe i disa figurave me autoritet publik, të cilët e kanë konfirmuar veten si pjesë të këtij projekti, janë shpresë për një parti liberale dhe të hapur të qendrës, me të cilën të identifikohet në përgjithësi klasa e mesme shqiptare. Nëse do të arritë organizohet shpejt dhe të shtrihet në mbarvendin, në pranverën e ardhshme, kjo parti ka gjasa të përbëjë një fenomen me rëndësi të veçantë në ripërtëritjen e krejt jetës politike, duke sjellë aty sidomos kulturën e munguar, sot e më shumë se kur, të ballafaqimit të alternativave dhe debatit të qetë atë që ju that pak më parë, pa të shara dhe pa ulërima. Gjithsesi, thot zoti Mustafaj për ta mbyllur këtë paragraf, deri më sot që flasim, mbështetësit e Topit në Thonjza janë ende vetëm një projekt. Jeni vetëm një projekt apo jeni konkret? Unë me profesion jam inxhinier ndërtimi dhe në profesionin tim gjithçka nis me një projekt. Do të thonë që të ndërtosh një godinë, fillimisht duhet të kesh një projekt. Besoj dhe ju që të ndërtoni një emision në cilin do profesion, fillimisht të hidhet një projekt ide, e cila më pas... Do të them jeni në fazën e projektit apo keni avancuar më shumë? Jemi fare pranë zbatimit të këtij projekti. Do kur do hapet fjongëja e inaugurimit? Po më duket se e thash pak më parë që do është çështje javësh, flas një e ardhme shumë afërt. Ju nuk përmendët emra dhe vetëm vështirësisht kur pyeta edhe për zotin Mustafaj, po ka pas një tjetër prononcim sot, të paktën një tjetër informacion në media nga shqiptara.com për Eduard Selamin, i cili gjithashtu është i përfshirë në këtë struktura dhe më pombulon pjesën në Shtetet Bashkuara të Amerikës të kësaj partie tre. E konfirmoni emrin e Selamit? Unë përsëris dhe njërë atë që thash pak më parë, unë këtu jam të flasë në emrin tim. Kur gjërat të konkretizohen, të zyrtarizohen, do të ketë një deklarim zyrtar, do të ketë një qëndrim zyrtar, dhe dikush nga ne do të jetë i autorizuar që të flasë dhe në emrin tim. Në emrin të partisë. Dakord, ka shumë pyetje edhe nga teleshikuesit, unë kur kam publikuar në faqen e Tunajt Ilvatare pranin tuaj në këtë studio, kanë ardhur shumë pyetje, dhe disa më madhe tyre drejtoheshin partisë së re, në fakt që pritet të publikohet, po bëj një pyetje të parë përpara se të vazhdojmë pas publicitetit në pjesën e fundit të mbetur të intervistës, na kanë mbetur shumë pyetje pa diskutuar, po do u piqemi të japim përgjigje. Ka një pyetje ku thotë Amosvall, duhet kemi një frymë më liberale në të djathtën shqiptare dhe do ta përfaqësoj këtë frymë liberale kjo parti ku ju duket se do të merrni pjesë dhe si mendoni se do të nxisni të rinj që janë larguar kutive të votimit gjatë këtyre viteve, ti riktheni në këtu, për të votuar për shkak të mbështetjes që do t'u japin juve. Si do ta fitoni besimin e tyre? Po unë mendoj se pikërisht një nga arsyet që unë e përmenda edhe pak më parë, të ri shqiptar nuk kanë dalur të votojnë, janë treguar indiferent për kundrejt forcave përkatëse politike, ka qenë pikërisht edhe mënyra e të bërit politik, mos gjete e apsirave, apo mos komfortimi dhe mos pranimi nga ana e tyre i këtyre procedurave që aplikohen në forcat përkatëse politike. Unë po i rikthehem dhe njerë Partisë Demokratike, e cila në gjykimin tim funksiononte shumë më normalisht dhe shumë në mënyrë më demokratike. Po i referohem për shembull vitit 2003 kur unë jam bërë për herë të parë antar i Këshillit Bashkiak. Jam bërë antar i Këshillit Bashkiak me votim nga kryesia e Partisë Demokratike. Kam marrë të gjitha votat maksimale të kësaj kryesie. Ndërsa sot kemi një procedurë tjetër. Bëhet një listë
e cila mund të jetë me 200 emra, për cilët në Tiranë dhe vendosen emrat pas një bazë njohje, pas një bazë meritokracie apo kontributi. Në momentin që këto rregulla deformohen, besoj se cilido e ka të vështirë të hyjë ashtu siç duhet hyjë me këmbët e veta, me kontributet e veta në një forcë politike. Por kalojmë në një sistem të deformuar duke tentuar rrugë të shkurtra. Miku këtij apo miku i atij dhe direkt në një pozicion i cili për shkak të cilësive absolutisht bie dakord që mund të takojë. Por jo kur kjo bëhet mod pune. Ne do të përpiqemi, thash, që të vendosim rregullat qarta. Nga ana tjetër nuk duhet harrojmë për asnjë çast se është dhe çështje kredibiliteti. Shpresoj që me atë çka kemi arritur të bëjmë dhe të përfaqësojmë gjatë këtyre viteve në politikë, të rinj qytetarët shqiptar, pavarësisht mosës, do të na përkrajnë. Dakor, më duhet të shkoj në bllokun e fundit publicitar, po mbaroheni. Dhe unë besoj se ka ardhur dita që dhe qytetarët shqiptar të mos bëjnë më dallim nga qytetarët e vendeve tjera europiane ku ne duam të shkojmë. Mjafton të përmendim shembullin e Slovenisë. Ish kryetari i Bashkisë Lubianës përënda një periudhe 8 javore, mos gaboj, krijoi një forcë politike për shkak të simpatisë dhe mbështetjes qytetarëve të atij vendi, solli një situatë krejt tjetër në skenën politike të atij vendi. Dakor, për këtë do t'ju pyes më njëherë pas publicitetit. Sa hapësirë ka për një frymë të tillë, për një qetësi të tillë në politikë që ju po ofroni edhe sonte me këtë intervistë dhe me këto deklarata që po bëni, e mbi gjitha sa hapësirë lejon ky sistem elektoral për partitë të reja? Dhe sa i prirur është elektorati t'i votojë ato? Pas publicitetit të rikthehemi. Zoti Oketa, do ta vazhdojmë pjesën e fundit të mbetur të kësaj interviste, ku kam shumë pyetje, shumë mesazhe që po mbrin edhe në regjinë e emisionit Tonight Ilvatare këtu në Radio Televizionin Ora News. Do ta bëjmë menjëherë një prej tyre, do të kishit bërë këto deklarata që bëhet sonte, megjithëse na e prekëm gjatë intervistës nëse do të ishit ende ministër për Partinë Demokratike. Sigurisht është një pyetje krejt normale dhe absolutisht mirë kuptoj shikuesin e cili ka ngritur këtë shqetësim. Por duhet të ketë në konsiderat një fakt shikuesi i cili apo dhe shumë shikues tjerë, cilët me drejt mund ngrenë një pyetje të tillë. Fakti që unë nuk jam ministër, thash dhe njëherë, nuk përbën asnjë lloj problemi, është një gjë krejt normale. Por pikërisht pse edhe gjatë periudhës që unë kam qenë ministër, brënda gjitha normave te për korekte të bashkëpunimit, dhe këto e them me sinceritet të plot, kam dëshmuar që dhe jo pa qëllime për mënda dhe të deklaratën që kam lexuar dikur për kundrejt, për treguar që kam bërë dhe primet e duara dhe kam dëshmuar, kam treguar se deri ku mund të shkoj unë me sjelljen time politike. Para. E dyta, nuk shkohet direkt në deklarime politike. Shpesherë në politikë flitet me qëndrime, flitet me një intervistë, flitet me një votim, ka shumë mënyra për të shprehur qëndrime. Unë përsëris dhe njëherë me sinqeritetin maksimal që mirë kuptoj cili ndo shikues kritik i cili mund të shoh me pikpyetje, mund të mendoj se bëhen këto deklarime apo këto qëndrime për këtë arsye. Deklaroj me sinqeritetin maksimal se nuk ka asnjë qefmbetje përsërisht dhe njëherë për të disa dënier personale. Absolutisht. Por thash dhe njëherë janë gjërat si ta të vinë gradualisht. Janë gjërat cilat unë jo pa qëllim përmenda edhe ato që unë nuk jam më ai 5 vite, 7 vite më parë, kam një eksperiencë politike, gjërat i analizoj ndryshe, kam më shumë të dhëna se sa një qytetar i thjeshtë,
i cili e merr gjithë informacionin politik nga propaganda mediatike. Kam përshtypjen që dhe televizionet ndryshe ajo që po mendojnë tani është ndryshe për një lojtar i cili luan në fushën e futbollit dhe është krejt ndryshe ta shohësh nga shkallët e stadiumet një ndeshje futbolli. Ajo që po mendojnë televizionet tani dhe çfarë po thonë edhe me mesazhet e tyre është që ka qenë kjo parti demokratike me këtë mënyrë sjellje, me këtë demokraci të munguar apo inekzistente apo jo funksionale, edhe në kohën kur ishit ministër dhe ju tani po e thoni, apo ka qenë më mirë atëherë dhe kur ju larguat nga ministër ndryshoi Partia Demokratike? Atëherë, unë jo pa qëllim përmenda vitin 2003 kur jam zgjedhur për herë të parë antar eksit bashkiak dhe përmenda mënyrë të përmbledhur procedurën. Në gjykimin tim, shumë gjëra kanë filluar të ndryshojnë mbas ndryshimeve kushtetuese dhe kodit të ri zgjedhor, i cili i dha fuqi të jashtëzakonshme kryetarëve përkatës, duke hartuar listat mbyllura. Përshtati këtë sistem zgjedhor dhe që nga ky moment shumë gjëra kanë filluar të ndryshojnë. Dhe po të bëhet krahasimi midis mandatit të parë, kur kishim një sistem tjetër zgjedhor, kur deputetët, shumica e tyre vinin nga zonat përkatëse, kishin kontakte, kishin influencë, kishin komplet një autoritet tjetër. Ndryshimi i kodit zgjedhor, mënyra se si përzgjidhen kandidatët, heqja e mundësisë që ti sa do të kontribosh mirë, sa do të punosh mirë, sa do të i respektuar ti jesh në komunitet, në qoftë se nuk ke raporte personale të mira me kryetarin cili firmos listën, rrezikon karrierën politike të cilit do. Dhe fatkeqësia tjetër e këtij mandati ka qenë dhe fakti se për afro 2 vite e gjysmë opozita shqiptare ka braktisur kuvendin e Shqipërisë, gjë e cila ka sjellë një anomali të e të madhe në funksionimin e kuvendit Shqipërisë. Pjesa më e madhe e deputetëve të ri, flas që kanë mandatin e parë, fatkeqësisht e filluan jo për fajt të tyre, jo në mënyrën e duhur. Nga dy herë që bënim seanca plenare në mandatin e kaluar, ne bëjmë një herë në javë tani seanca plenare, sepse dhe faktikisht nuk kishte kuptim duke sikur flisnim me veten me gjysmën e sallës bosh. Dhe don apo nuk don, tek pjesa më e madhe e deputetëve është krijuar edhe një, po përdor batutën e një, sigurisht pa thënë emrin, që ne ta shihemi kthyer thjesht në votues. Punojmë votues në parlament. Është deputeti i Partisë Demokratike ky zotëria? Po. Po. Do të bëj pjesë të partia e re, me qënë se e konsiderëm? Jo, nuk është aty. Kam një tjetër pyetje që vjen po nga teleshikuesit. Partia e re që do të krijohet së shpejti, u thatë një kohë që do të vendoset së shpejti, brenda pak ditësh. Do të jetë pa kryetar derisa presidenti Topi largohet nga detyra e presidentit? Unë përpoqja që të jemi qartë përsa i takon detajeve të kësaj force politike. I rëndësishëm është fakti që do të krijohet dhe kur unë apo dikush tjetër të autorizohet të flasë në emër të kësaj force, gjitha detajet do të bëhen të ditura. Ju mungon autorizimi ende dhe është partia liberale ku s'keni autorizim të flisni. Më tepër se sa rëndësi detajeve, do të ketë thash dhe njëherë risia që do të sjellë, fryma që do të sjellë. Mbetemi këtu? Nuk është tek fryma. Të jemi të qartë në diçka. Nuk është se unë nuk po flas se më mungon autorizimi apo më mungon kuraja. Unë nuk po flas në respekt të kolegëve të mi. Kur gjërat caktohen, atëherë dhe diskutohen. Perceptimi im për demokracinë dhe fatkeqësisht ndoshta Shqipëria nga kjo vuan. Demokracia dhe këto shtetet demokratike ku ne aspirojmë të shkojmë apo të bëhemi të barabartë, në gjykimin tim është demokraci në vendimmarrje dhe diktaturë në thonjza, në zbatim. Prandaj këto vendet europiane nuk parkon dot makinën gabim, nuk pinë duhan në lokal, në ambjente publike të ndaluara, etj. Kurse ne jemi ana e kundërt e medaljes. Ne jemi gati diktaturë në vendimarrje dhe anarshi në zbatim. Unë mendoj se kjo
situatë duhet marrë fund. Duhet që kur merret një vendim, se cili të dëgjohet, të thotë mendimin e tij, aq më tepër për ligje konkrete, grupet e interesit, duhet të shprehen, duhet të japin mendimin e tyre dhe çdo ligj duhet të jetë në funksion të interesave të sa më shumë qytetarëve shqiptar. Nuk them që do të jenë 100% për çdo grupim. Por në momentin që se demokracia kjo është kur shumica është dakord me një ligj caktuar. Po i referohen për shembull ligjit Duhanit. Unë e di që Duhan Pirsit nuk janë dakord me atë ligj, por kjo nuk do të thotë që është një ligj i gabuar. Mbetemi pak këtu tek sistemi. Sipas sistemit aktual elektoral, dhe me sa duket edhe pse reforma është ende dhe ka probleme këto ditë, është në një fazë ngrirje apo ngërçi, mendohet pak nëse dy partitë e mëdha nuk kanë vullnet për ta ndryshuar sistemin. Sa shanse ka kjo parti e re që të fitojë vota në këtë sistem aktual elektoral? Dhe a mendoni ju personalisht mendoni se duhet ndryshohet apo jo? Fatkeqësisht unë jam shprehur edhe më parë në media, qoftë elektronike, qoftë të shkruar, kam qenë disi skeptik dhe jo shumë optimist lidhur me marrëveshjen e arritur në nëntor. Dhe faktikisht, po të shikohet, u votuan disa kode me 3/5 pas një domethënie në jetën e përditshme të qytetarëve, apo dhe pas një domethënie të rëndësishme politike. Dhe them fatkeqësisht në një farë mënyre parashikoja që sidomos kur të vinte çështja e kodit zgjedhor, do të rifillonte i njëjti debat. Dhe po të ndjekim zhvillimet e ditëve të fundit, që them drejtën edhe unë që jam deputet, jam politikan, i ndjek me një mungesë dëshire, por jam si thua i detyruar që t'i ndjek se çfarë ndodh. Mblidhet komisioni dhe diskuton se sa vjet burg do të dënojmë komisionerin në rast se bën këtë apo bën atë. Kur unë nuk besoj se kjo është thelbi i problemit. Nuk besoj se palët janë ulur për ballë njëri tjetrit me një klim besimi dhe respekti. Që të bësh një kod zgjedhor ashtu siç duhet, duhet spari të ulesh për ballë me oponentin tënd dhe minimalisht kesh respekt. Kesh besim reciprok, gjë e cila mungon. Dhe për sa kohë kjo gjë mungon, sa do që të rim të merremi me kode zgjedhore, të cilat vetëm shtohen nene, shtohen paragrafe dhe askush nuk i lexon, dhe në fund produkti del gjithmonë një palë zgjedhje të kontestuara. Si zgjidhet kjo? Unë mendoj se në rast se hiqet dorë nga lufta për pushtet, por synohet që të bëhet një kod i thjesht, i perceptueshëm nga gjithë qytetarët. Personalisht do të pranoja me shumë vullnet të rrezikoja dhe karrierën politike, por në rast se bëja një sistem elektoral apo bëja një kod zgjedhor, i cili do të rezistonte kohës. Ama e dinë që ti si politikan ke dhënë këtë kontribut për politikën shqiptare dhe për politikanët që do vinë. Asnjë nuk është i përjetshëm në politikë. Shteti shqiptar ka 100 vjet histori, ka njohur shumë kushtetar që kanë ikur dhe kanë ardhur. Shumë flamuj partish janë ngritur, kanë rënë, por unë mendoj se flamujt e partive krijohen pikërisht për të shërbyer flamurit kombëtar. Unë e kam thënë dhe do të përsërisë të them pas një lloj droje. Për mua i pari vjen atë dheu, vjen vëndi. Vinë familjarët e mi, miqtë e mi, qyteti im dhe sigurisht vjen dhe forca politike ku unë vullnetarisht kam aderuar, vullnetarisht po largohem. Vullnetarisht kam shkuar, kam dhënë atë që unë kam gjykuar se mund të jap. Vullnetarisht do shkoj të ta jap diku tjetër ku gjykoj se do të jetë më frytëdhënëse dhe më e dobishme për
qytetarë, pra të që ju keni në qendrën tuaj të vëmendjes. Kam pak minuta dhe kam edhe disa pyetje që nuk mund t'i lë pa bërë sepse do më kritikonin gjithë kolegët, por gjithë do kritikoja veten që ju kisha këtu dhe nuk i bëm dot këto pyetje. Zgjedhja e presidentit. Zoti Joketa. Presidenti aktual Zoti Topi ka deklaruar se nuk do të kandidojë më. Po nëse do të ishte kandidat, do t'ja jepni votën për të qenë sërish? Është një pyetje të cilës unë i kam dhënë përgjigje dhe jam deklaruar që po, do t'ja jap votën. Po ndërkohë kanë dalë shumë emra që janë në qarkullim të mundshëm për president, ka dhe dy qëndrime të ndryshme, Partia Demokratike kërkon respektimin e kushtetutës për zgjedhjen e presidentit, që parashikon edhe 71 vota në raundin e katërt, por opozita, në fakt e ndihmuar dhe me disa zëra ndërkombëtar, flet për një proces konsensusi apo konsultime aktive, siç e shprehur dhe ambasadori amerikan. Ju personalisht, për këtë do të ishit në favor, për këtë do të votonit me qef? Jo me detyrim. Tepër herët për të kaluar në emra konkret. Ne kemi një president i cili është në detyr dhe do tjetë në atë detyr deri në korrik të vitit 2012. Dhe besoj se është tepër herët për emra, do të shikoni që deri kur të afrohet fillimi i procedurave në kuvendin e Shqipërisë, shumë emra tjerë ndoshta do të dalin në tryezën e diskutimeve. Referuar mënyrës së zgjedhjes. Së pare që të thuash që presidenti do të zgjidhet konform kushtetutës, nuk besoj se përbën do një lajmë, apo është do një gjë e cila nuk ka ndodhur në njëherë. Gjithë presidentet e Republikës Shqipërisë janë zgjedhur konform kushtetutës të Republikës Shqipërisë. Tani ne ndodhemi në një situatë tjetër. Situatë e cila ka ndryshuar për shkak të zgjedhje, ndryshime kushtetuese të 2008-s. Dhe pavarësisht ndjesës publike që ka kërkuar kryetari i opozitës për këtë ndryshime, personalisht e quaj një ndjesë të vonuar dhe aq më tepër e quaj të mangët. Në gjykimin tim, si qytetar, si politikan, në momentin që kryetari i opozitës bën një deklarim të tillë, duhet të ishte larguar fare nga skena politike. Sepse janë ndryshimet cilat kanë prishur tër balancat institucionale. Janë këto ndryshimet cilat mundësojnë që cila do mazhorancë, edhe ajo që do vinë nesër, t'i turret cili do për institucionet e pavarura dhe të mos lejë gjë pa i thënë, edhe kur nuk ka asnjë argument apo asnjë gjë. Dhe për të thënë për disa të nëherë sinqerisht qëndrimin tim, Partia Socialiste është e pandershme dhe jo korrekte kur deklarohet se referuar zgjedhjes presidentit në raundin e tretë nuk mund të zgjidhet me 71. Qëllimi i të dy palëve ka qenë të mbarojnë tre raundet e para, raundi i tretë të zgjidhet me 71. Dhe Zoti Rama ka qenë dakord në atë kohë sepse të gjitha Twitterat i thonin që do të fitonte zgjedhjet. Dhe ishte i gatshëm të bënde çdo lloj ndryshimi për të marrë dhe ai të gjitha pushtetet e mundshme. Që kështu, në rast se në gjykimin tim, ky është një perceptim im personal, fryma e këtyre ndryshimeve kushtetuese, me aq sa unë jam në dieni të asaj çfarë ka ndodhur në 2008, ka qenë pikërisht kjo. Që kështu është jo korrekte ajo që ka deklarohet nga Partia Socialiste, që jo po duan 84. Ata kam pasur parasysh një zhvillim të tillë. Kandidati, cili do qoftë, nuk merr 84, raundi 2, 3. Të merrin në kontroll dhe presidentin. Po në këto kushte që jemi, do të votonit për një president me 71 vota në raundin e katërt? Unë do të ushtroj të drejtën time dhe detyrimin tim njëkohësisht për të votuar. Dakor. Është një debat përsërisht edhe një herë, tepër herët për ta zhvilluar. Ka dhe disa muaj për të arritur, ka plot gjëra tjera. Ka dhe do të jemi përsëri besoj për të folur për të. Vëmendja në gjykimin tim duhet përqendruar në debatin për kodin zgjedhor. Ju më pyetët për sistemin. Përsërisht njëtën përgjigje të cilën kam dhënë vazhdimisht, sistemi ideal nuk ka, gjithçka varet nga vullnetet e palëve për ta zbatuar dhe për të hyrë në garë. Sistemi aktual ka një mangësi që prish barazinë e votës dhe jam kundër listave të mbyllura.
më duhet ta mbyll dhe un, po e kam një pyetje fundi meqense e përmendët Twitter-at e Zotit Rama. Nëse Twitter-at e Zotit Rama i thonë që në 2013-ën i duhet bashkimi me votat e partisë suaj të re ku do të merrni pjesë. Do të hyni në aleancë me Partinë Socialiste për qeverisur në 2013-ën? Ne do të hym në garën e vitit 2013 si të barabartë me të gjitha forcat politike. Dhe më pas janë qytetarët shqiptar ata cilët do të vendosin. Se cila nga këto forca do të marrë në dorë drejtimin e vendit. Që kështu është tepër herët për të folur dhe për të bërë hamendësime. Deklarimet të tilla apo pyetjet të tilla sigurisht bëhen shpesh herë dhe për të hequr një paralele me atë çfarë ka ndodhur me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Përsëris dhe një herë ne do të hym si të barabartë. Kemi besim pikërisht për shkak të këtij perceptimi popullor, të kësaj fryme popullore, për t'i thënë mjaft kësaj lloj politike dhe për të hapur një faqe të re në politikën shqiptare. Më lejoni ta mbyll me këto fjalë, zoti Oketa, intervistën tuaj të sot me në Tonight, duke i falendëruar që ishit këtu me ne dhe mbi gjitha duke falendëruar për të gjitha qëndrimet dhe këtë rrëfimin të sinqertë që mbajtët sonte. Dhe unë ju falenderoj për ftesën dhe ishte vërtet kënaqësi të jem në emisionin tuaj. Faleminderit zoti Oketa, faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues, duke përfunduar këtë intervistë ku ishte zëvendës kryeministri dhe ministri i mbrojtjes së vendit, deputeti i Partisë Demokratike, deklaroi hapur tërheqjen nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe përfshirjen në një parti të re që së shpejti do të zyrtarizohet, duke marrë spunto edhe nga ajo që ju tha gjatë intervistës, sepse 21 vjet më parë ai kishte një ideal që Shqipëria ishte vërtet më e varfër financiarisht, po ishte moralisht më e pasur, më e fuqishme. Ky raport është përmbysur në 2012 dhe kjo forcë e re shpreson të ripërmbys sërish, apo jo? Jo të ripërmbys në kuptimin që njerëzit të bien në gjunj materialist, por t'jen edhe materialist në këmbë dhe moralist dhe të mos të kenë marrëdhënie me njëri tjetrin, si që përshkrua pak më parë, marrëdhënie biznesi, por të kenë marrëdhënie më të sinqerta, të përpiqemi të ngjallim ato vlera të cilat duket që poshuan. Faleminderit. Faleminderit dhe ju për vëmendjen. Natën e mirë. Thank you.